fun. Hani ben 30 ağrı kullanmıştım yani yarayan doğru. Kim on değil miymiş ki ben rekuluştum yani yarayan doğru. Hani in dört mü yiyen o kadar işte din dört mü yiyen deneyen o sen ne boya gidiş bir yake? Bari problemi ne? Problemi kasa tu ve şey kuyus yedim ve kamman. Kam fıkı doğar ve onu hep de kamon ve temen. Doğar ve kamon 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 ve për sezonin tjetër që do presin turista edhe duhet që avash me gjithë një sistemin tjetër për ju një këtë shpit që ka nevoj për pak regullim dhe me i regullu ata një janë prish shpit fare do vonin kredi nga bashkia dhe shku në për shpia me qera me apaku bashkia qera a shumë në regullë po tani ti duhet me i gjithë që i probleme që i kekë shpia me forma të bashkisë dhe të mëjdo të Po nuk nërvaj nuk va, se e vaj kush, se e vaj njëri. Me gjeti divan, kush e nërvaj? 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 Kush e nërvaj?